Hajde, kojshe, hajde. Gjina. Ja unë kësha shaqe saj. Gjina. Ja unë kësha shaqe saj. Ik më se na qave kajnë për largohu. Ai qendi FBI-s, po, ai qendi karit. A, po, unë kësha shalin e bëthën. Unë kësha pjën, thë, aty në vinë qëto. Qa tha që ky? Hajnat janë bo të famshëm. Po ma mirë mu po, hajnat të famshëm se sa qina në bëth, janë prej Kosove. E, ola, e kam talent se qina në bëth jena gay. Po, e shtina kari në bëth, na pëlqen kur e shtina kari në bëth. Oh, sa na qohet kari me ushi në bëth me miletin. Po, ja shtina një kari në bëth, e më ma shti kari në bëth. Po, e, na pëlqen na shti kari në bëth. E, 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 madhe shtipit. Hola, amore, amore. Por më duket mos ishte kjo dashnoria ime, apo ja është me syza jo. Ishte dashnoria. Qifsha rob në pjell. Mami mu bo të famshëm na, po atë në bëth nuk shina. Sa mu bo ti rëpqim, qifsha familjen, pe, më pëlqen kari ma është i mbëth, pe. Qa muzike na ke fut sa mrapa. Sa muzike e bukur. Muzike e bukur kjo. Kjo është ja rob. Eminemi. Kjo muzikë shkërdheja rob. I am from Kosovo, e do që i dje thot kleve. Bravo i qoftë.